Ka vdekur apo jo Nexhmije Hoxha, flet bashkëpunëtori ngushtë. U deshëm pak minuta që në mediat online të përhapej me shpejtësi lajmi për vdekjen e bashkëshortes së ish diktatorit Enver Hoxha, Nexhmije Hoxha. Por në një reagim të mëvonshëm bashkëpunëtor të saj mohuan çdo gjë. Përmes një postimi në Facebook, Muharrem Xhafa, funksionari i Partisë së Punës së Shqipërisë, mohoi që e veja e diktatorit të kishte ndëruar jetë. Nexhmije Hoxha është aktualisht 96 vjeç.